Doja vetëm ta trëmbja, jo ta qëlloja, nuk e dija se si ka ndodhur që arma u shkre. Unë doja të dhe kisha kohë që i kërkoja lidhje me mua, por ajo me refuzonte. Kështu është shprehur shtetasim inicialet AA 17 vjeç, djali i mësueses dhe nipi i drejtoreshës, i cili plagosi ditën e djeshme nxënëse në ambientet e shkollës në fshatin Gjormë të Vlorës. Sipas deklaratës së 17 vjeçarit para uniformave blu, i ndodhur përballë refuzimit të vazhdueshëm të 17 vjeçares ET, ai ka shkuar në shkollë me armë, ka nxjerr atë nga mësimi për ta trembur që ajo të pranonte, por pas refuzimit ai ka nxjerr armën. 17 vjeçari ka kërcënuar edhe nëpërmjet telefonit shoqen e klasës një ditë më parë, deri kur ka menduar të përdorë armën si mënyrë për ta bindur atë. Në këtë moment, 17 vjeçaria me inicialet ET është trembur dhe ka vrapuar në korridoret e shkollës, ku në të njëjtën kohë në gjak nxehtësi autori ka qëlluar në drejtim të saj. Si pasoi, vajza është plagosur rënd me dy plumba. E dërguar menjëherë në spitalin e Vlorës, 17 vjeçaria i është nënshtruar një ndërhyrje kirurgjikale dhe sipas bluzave të bardha, ajo është jashtë rrezikut për jetën. Esmura paraprakisht u rikthye përsëri në sallë, esmura është në gjendje të mirë. Policia po mban në vëzhgim shkollën, ndërkohë lidhur me këtë ngjarje masa të menjëhershme kanë ardhur edhe nga Ministria e Arsimit dhe Sporteve, e cila ka pushuar nga puna drejtoreshën e shkollës, njëkohësisht dhe halla autorit të ngjarjes, Elsa Arshia, dhe nënën e tij, Dilora Arshia, mësuese në këtë shkollë. Sipas ministrisë, ngjarje të tilla janë të papranueshme. Ngjarja një ditë më parë ku një gjimnaziste në fshatin Gjormë u plagos me armë zjarri nga bashkëmoshatari i saj, i cili ishte njëkohësisht nipi drejtoreshës së shkollës dhe djali njërës prej mësueseve. Kjo ishte kryefjale një takimi që zëvendës ministre e Arsimit Nora Malaj zhvilloi me drejtuesit e Arsimit në qytetin e Vlorës. Ajo dënoi ashpër për të rast, për të cilin ministria e Arsimit mori masat përkatëse, teksa shkarkoi nga puna drejtoreshën e shkollës dhe mësuesen, djalit së cilës shkaktoi plagosjen. Malaj u ndal tek nevoja për zbatimin rigoroz të reformës në arsim. Është një problem i qasjes që ne duam të sensibilizojmë dhe të qëndrojmë shumë fort. Ka shi çdo problemi dhune për të mos lejuar më në mënyrë kategorike, shumë të qartë dhe shumë të mirë menaxhuar raste të tilla të cilat realisht nuk duhet jem pjesë fare e sistemit ton arsimor. Zëvendës ministri apeloi të për më shumë bashkëpunim mes mësuesve dhe prindërve. Në sistemin e arsimit nuk mund të futet dot një titullar i cili